Meta të ftohtit, qështë e sfidon të ftohtit ti? Edhe kur e man men, do më thonë, që ke njërt mas shumë ti najherë? Mas shumë ti që kom njërt najherë, e mojnë men shumë mirë, ka qenë dita e pavarësis, ka qenë shumë ftoft, edhe kur ka vdek i ndjeri Ibrahim Rugova, që ato dy det i mojnë men kështu ka gjasi mirë. Nuk e dija, ka qenë minus 20 gradë. Shumë, dikun rrëth minus 20, po që adesha me ma një shembol është... Edhe si do mos kur jena dal në shesh ose dikun, që kemi bo homajet për të njerin presidentin historik të Kosovës Ibrahim Rugova, kemi prit në atër, me orë të tana për me bo homaje. E vërtet. Ka si një ftohti madhë. Dhe, do më thonë, këto ditë për njëme nuk ka qenë shumë ftoft për njëve për në do Kosovë, të e ma një shambull, është një mike në Finlandë qytare, është vrapuse, edhe atje këtë vit ka qenë shumë ftoft. Do më thonë, ka shku deri në minus 22 ose 42 gradë, që tash është koha konstante atje minus 20-22 edhe kur përsh ato të vrapu në qatë koha minus 22 kjo për mdo këtë mu shumë një shkarë kur gjëheq. Nej, se me nësi është që e mojnë men kur ke post fëtot, po, qato dy dit që i mojnë men. Por edhe një gjë, është në të fëtot, unë e kom pohle një shok të djetër që ja ka dho një svit vetës, është mdo këtë 55 të ditë tina, që gjithë dit pavarësisht kohës, e ka jashtë atë pjesën e vaskës, edhe ka ujin me akull, edhe e merë gjithë dit një kofë me akull të ngrim, e thënë, hinë mrena për 5 minuta e bënë gjithë dit. Do me thonë është diqka edhe e mirë një konsisht për shëndetin, por dit që i për mena janë që ato dy dit që për një me ka qenë shumë ftoftë edhe i mojnë me. Që kjo është në të shta krejtë që a mojnë me në pisë ftoftit, po është mirë me sfidu vetën. Po, e ke pa, se për fakt, po e zgjatë, veç edhe 2 minuta, regjit, sepse e kam një lidhja me Skype, po veç përdu me e cekë diçka për të ftohtin këto. E ke pa atë filmin e ri që ka dalë në Netflix, që është Society of Snow, do me thonë, se e shkruva këtu në Google e lypa për qështje korekcije titullit e filmit, që një aeroplan në Spanjë rëzohet edhe bjen, do me thonë, në Bjeshkë, Uruguaj ma sak që ma tregoj regjia, Astriti, edhe kanë mbjetu 17 persona prej ramjes të aeroplanit në borë, në të ftoht, në minos, të më thonë për rreth 2 muaj, dhe kjo është një gjarje e vërtet. Rreth 2 muaj? Po, 1972 kanë ndodhë kjo, dhe tash është bërë një film, edhe aty mundesh me pas se si qenja njërzore i mbjeton të ftohtit. Kështu që për të gjithë shikuesit, ju që jeni të pajisur me Netflix, mundeni me pa këtë film, Society of the Snow. Ko ka mirë me qërë. Këshore, gjithë qysh. Pa tjetër. Okej, jemi gati tashmë për lidhjen, e drejt për drejt që kemi në lidhje të drejt për drejt.